Presidenti i zgjedhur i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka konfirmuar në rrjetin e tij social se planifikon të përdor ushtrinë amerikane për të kryer dobimet masive të emigrantëve pa dokumenta. E vërtet, ju përgjigj Trump një komentuesi konservator që shkroi në profilin e tij se kreu i ardhshëm i shtetit ishte i gatshëm të shpallte emergjencën kombëtare dhe të përdorte forcat e armatosura për të udhëhequr programin e dobimeve në masë. Gjatë fushatës elektorale, Trump përsëriti zotimin e tij për të mobilizuar gardën kombëtare për të asistuar njësitë e agjencisë për emigracionin dhe doganat që do të kryejnë dobimet. Komentet e fundit të presidentit të zgjedhur vijnë teksa shtohen pikpyetjet mbi mënyrën se si ai do ta mbajë premtimin për largimet më të mëdha në historinë e Shteteve të Bashkuara. Ai ka premtuar se do t'i nisë ato që në ditën e parë të marrjes së presidencës, që do të jetë më 20 janar të 2025-s. Por edhe nëse administrata amerikane do të jetë në gjendje të çojë përpara këtë plan, autoritetet do të hasin probleme të mëdha logjistike. Për shembull, ekspertët dyshojnë se 20.000 efektive të agjencisë për emigracionin dhe doganat dhe personeli mbështetës do të mjaftojnë për të gjetur dhe gjurmuar emigrantët e paligjshëm. Gjithashtu dobimi do të ketë një kosto financiare madhore, por Trump tha në një intervistë të dhënë së fundmi për NBC se kjo nuk do t'i frenojë përpjekjet e administratës së tij. Postimi i Trump në rrjetin Truth Social erdhi në një kohë kur ai vazhdon të njoftojë emërimet për postet kyçe në administratën e tij.